Divjaka duket se ka korur një tjetër sukses në turizëm këtë sezon dhe ka mbyllur muajin korrik me 67.000 turist. Ka qenë kryeministri Edi Rama, i cili ka publikuar pamjen nga parku kombëtar Divjak Karavasta. Rama shprehet se vetëm gjatë muajit korrik ky park kombëtar u vizitua nga 67.000 vizitor. Prekohësh, kryeministri ka përshëndruar vëmendjen e turizmit, ndërsa ka promovuar atë që e konsideron si Shqipëria turistike dhe me cicërimat e zogjve në parkun kombëtar Divjak Karavasta, që vetëm gjatë muajit korrik priti 67.000 vizitor, shkruan Rama. Divjaka ka mirëpritur turist nga çdo vendi botës këtë verë, duke thyer çdo rekord. Plazhi me rënë kurative dhe pylli i cili është pasuri kombëtare i mbrojtur nga UNESCO i jep një vlerë të veçantë këtij atraksioni turistik, por si gjithmonë, turistët vendas shprehen të pakënaqur me investimet e kryer në Bregdet, duke shfaqur problematika, sidomos me infrastrukturën, pa pastërtinë e ujit dhe mbetjet e aluvioneve të Shkumbinit.